Shkëlqesi Zoti President i Republikës së Turqisë, i nderuar mik në të vërtet, më lejo së pari e mbi të gjitha që të jem të shpreh mirënjohjen që jam në përballë kësaj audiencë të nderuar dhe të gjitha atyre që po na shohin nga televizioni, t'ju shpreh mirënjohjen më të thellë për reagimin e menjëhershëm pas ngjarjes tragjike që theu zemrën e vendit tim. Ju ishit atje për mua dhe për popullin shqiptar që shpreh mëngjesit të parë që na udesh të merreshim me pasojat shkatërrimtare të tërmetit të 26 nëntorit. Nuk do të jem kurrë në gjendje të gjej fjalët që do të përshkruanin se sa shumë desh të thoshte për popullin shqiptare, për mua, angazhimi juaj personal e mobilizimi i njerëzve tuaj që erdhen në Shqipëri me shpejtësi të plot, me zemrën plot e me ndihmën plot. Asnjëherë nuk do të harrojmë dedikimin në terren të ekipeve tuaja të shpëtimit që vendosën jetën në rrezik për të shpëtuar jetën e tanëve. Dhe kur nuk do të harrojmë premtimin që për të qenë atje për ne, për rindërtimin. Dhe faleminderit shumë për sot që jeni këtu me mua dhe që më keni krijuar këtë mundësi unike për t'ju drejtuar një forumi kaq special personash të pastur në një kohë kaq vendimtare për vendin tim që ka nevojë reale për ndihmë për të mbijetuar plagëve të thella që janë shkaktuar. Të nderuar pjesëmarrës, në vijim të tërmetit të tmerrshëm që goditi Shqipërinë më 26 nëntor, e të përballur me pasojat e tij tragjike, me 51 të vdekur, mbi 900 të plagosur, 10 mijëra të pastre e dëme të panumërta, qëndroi përpara jush për t'ju kërkuar ndihmë. Cila është vërtet fytyra më e bukur në Islam, sipas profetit të Zotit, paqja qoftë mbi të. Të ushqesh atë që është në nevojë, të përshëndesësh, të shpëtosh ata që njeh e ata që nuk njeh. Një parim themelor që gjen jehon përmes fjalëve të fisme të profetit të për cjela nga Adibin Hatim. Shpëtojeni veten nga zjarri i ferit edhe duke dhënë në bamirësi vetëm gjysmë hurme. Dëshiroj të falenderoj për para jush se cilin prej vlezërve tanë që derim tani ka qenë shëmbëllim i kësaj fytyre dhe duaj që të falenderoj para prakisht të gjitha ta prej jush që do të bëhen shëmbëlltyra e këtyre fjalëve. Qoftë bamirësia juaj e pranuar. Shqiptarët e të gjitha besimeve e fushave të jetës, të pasur e të varfër, brenda e jashtë Shqipërisë, nga Tirana në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Prishtina në Evropë, nga Tetova, Ulqini, Lugina e Preshevës, deri në pikat më të largëta të globit, dhanë e vazhdojnë të japin gjithçka që kanë. Mijëra e mijëra prej tyre kontribuan në fondet e solidaritetit pas katastrofës, duke na ndihmuar të mbledhim një vlerë prej 10 mijëra që për vendin tonë të vogël është shumë. Të mosuar me një pension vetëm prej $200 në muaj, kanë ofruar streh e ngrohtësi për qinjët e pastre. Nënat kanë liruar shtretrit e fëmijëve të tyre për jetimët, fëmijët në nevojë për një çati. Të rinjët të rinja në diasporë janë larguar, kanë lënë shkollat, punët, për të ardhur e për të punuar vullnetarisht kudo që ka qenë nevojë në dhënën e tyre. Gjithë ky solidaritet është një dëshmi e gjallë e poemës mrekullueshme turke,
Në pyetën e Edbe me barë, fuqia jonë më e çuditshme është kur aja përtjetuar duke e ditur që do të ftesim. Me gjitha të, nuk ka nevojë të shpjegoj se i gjithë ky solidaritet brënda nesh, pavarësisht se sa i madh është për zemrën e vendit, është larkë se që një mjaftueshëm për atë që ka nevoj vendi për të kapërcyer tragedinë. E pranoj që po të mos ishte për dy hadithet mrekulueshme të profetit, do të kishte qenë e pamundur, thuajse pamundur për mua që të vija këtu para jush dhe të bëja këtë thirrje për ndihmë. Ja çfarë thon. Njerëzit që Allahu do më shumë janë ata që janë të dobishëm për të tjerët dhe kushdo ndihmon një njeri në vështirësi, Allahu do ta lehtësoj nga vështirësia në ditën e ringjalljes. Më lini të jemi qartë, miqtë mi, un nuk ofroj një ringjallje, por po kërkoj dritën në zemrat tuaja me besimin që shkrimtari turk Mehmet Murat Ildan kishte të drejtë kur shkroi se drita më e çmuar është ajo që të vjen në orën më të errët. Më lini t'ju kërkoj falje nëse përsëris veten, por për të thënë të vërtetën, kjo dritë patë tek Turqia një prej rrezeve fanarëve të saj. Me zgjidhje së papërshkruar për jetët e humbura dhe për shkatrimin që ka qenë thuajse apokaliptik në disa zona, Turqia e provoi edhe një herë që i përmbahet urtisë së saj, sepse nuk braktisi një mik e një vëlla në nevojë, e siç thot edhe thënia e vjetër, të ecësh me një mik në errësirë është më mirë se të ecësh i vetëm në dritë. Për të gjithë këtë, e për premtimin më shumë se fisnik të Zotit President për të ndërtuar me njëherë 500 banesa, për të gjithë mirësin e mbështetjen për mes ti e popullit turk në tokën e plagosur të Shqipëris kam ardhur këtu, që t'ju falenderoj e me përulësi t'ju kërkoj të gjithë që të bashkoheni në këtë rrugtim të dhimbshëm por të paharruar. Kurani i lavdishëm na mëson që asnjë gjethe nuk e prek dot tokën pa lejen e Zotit. Kurani i madhërisëm gjithmonë na mëson gjithashtu se katastrofat natyrore janë sprova që i jepen njerëzimit në mënyrë që të pastrohet nga mëkatet e të pendohet. Dëshiroj që katastrofa që po përballemi të kthehet në frymëzim. Dhimbja që po ndjejmë të kthehet në forcë dhe dhimbja, shkatrimi që ne po shohim të shndrohet në një peizazh të bukur në të ardhmen. Duke ju bashkuar çdo mëngjes e darkë, shqiptarëve të mi në lutjen, Zot mbaje dorën, nuk mund të resht së kujtuari e të menduari se tërmeti shkatrimtar, më i madhi që kemi pasur, në ka sfiduar në mënyrë të pakrahasueshme me asnjë sfidë tjetër gjatë gjithë historisë moderne. Ka përkullur qytetet tona më të rëndësishme, Tirana dhe Durrësi. Durrësi është qyteti që ustari otoman e eksplorusi Evlija Çelebi e përmend në librin e tij të udhëtimeve në 1670 për limanin, portin e vetë rëndësishëm, rënojat e kështjellës të rënuara nga tërmeti i mëparshëm dhe xhamin e mrekullueshme Fatih e ndërtuar për nder të Mehmet kushtuesit në 1502. Vite më vonë udhëtar të tjerë do të përshkruanin bukurinë marramëndse të xhamis Fatih e gjendur në një kodrin hierënd e rrethuar nga tulipane narcis, lulet e preferuara të otomanëve. Tani e njëjta xhami madhështore rrethohet nga rënoja. Megjithatë dua të besoj se edhe me ndihmën tuaj do të arrim të bëjmë për Durrësin e të gjitha zonat e tjera të prekura nga tërmeti atë çfarë Turqia bëri për Izmirin pas tërmetit shkatërrimtar të 1999. Të dhënat tona paraprake janë trënditëse dhe shumica e ndërtesave
të shkatruara që ju në turqisht do të quanit Gecekondys, janë banesa të ndërtuara me ndërtime të dobta nga periuda komuniste apo nga kohët kur s'ka pasur plan, kontroll apo përgjegjësi për këto ndërtime. Megjithatë, shumica e këtyre ndërtesave të përmendura më lart janë struktura shumë katëshe, secila prej cilave mban vjetra familje. Kjo është arsyeja që edhe pse nuk kemi një shifër finale zyrtare, pas shumë ndërtesave që po kontrollohen e inspektohen nga ekspertë ndërkombëtar për fshihat turq që janë ende në terren, ne besojmë se dëmi i shkarkuar shkon përtej asaj çfarë është njerëzisht e përballueshme nga ne. Pra, pa kontribute nga jashtë, koha që do të na duhet për të shëruar plagët tona do të jetë shumë e gjatë. Përdurimin që njerëzit mund të kenë e për frymën e shpresës në të ardhmen e vendit dhe koha me dibrin në Shqipëri dhe me rëmujën shpërqëndruese të politikës ndërkombëtare është për fat të keq një komoditet që nuk e kemi. Megjithatë, përtej debateve toksore, le të kemi besim në hadithin e të çmuar që i thot gjithë secilit që do të dëgjojë se Zoti nuk pranon vetëm atë çka është e drejtë. Dhe ndërkohë që ju kërkoj ndihmë, më lini të bëj thirrje ndjenjës tuaj të dashurisë dhe mirësisë, fjalë që kanë 50 sinonime në Kur'anin e Shenjtë. Fjalë të cilat askund nuk përshkruhen kaq bukur e në mënyrë kaq të gjithanshme sa në librin e Shenjtë. E më shumë se kaq, Kurani i madhërisëm ka një përkufizim unik për bujarinë, një akt sinqeriteti ndaj krijuesit. Çfarëdo që shpenzoni nga ajo që është e mirë është për prindrit, për të afërmit, për jetimët. Për ata në nevojë e për udhëtarët, e çfarëdo që të bëni që është e mirë, Allahu e di më së miri. Duke ju kërkuar falje që ndërhyra në konferencën tuaj me një çështje kaq të rëndë e shqetësuese për një vend që shumica prej jush nuk e njohin, e duke ndarë me ju edhe të njëjtën bindje të atit themelues të këtij shteti të madh, Kemal Atatürk, i cili besonte se njerëzimi është një trup i vetëm dhe çdo kombë është gjymtyr e këtij trupi, ju falenderoj me zemër për durimin, e falenderoj gjithashtu edhe presidentin Erdogan për dëmshurinë e tij. Zoti ju bekoft, Zoti e bekoft të kom të madh, Zoti e bekoft Shqipërinë e i bekoft shqiptarët. Faleminderit.